Mirë, kthehemi në studio, do të mbetemi tek politika, do të diskutojmë me Arlind Çori nga Lëvizja Bashkë. Arlind, shumë faleminderit që jemi në studio, kënaqësi doje që bisedojmë. Arlind, po nis diskutimin nga pritshmëritë e muajve në vijim, do të jenë muaj që do të na udhëheqin drejt zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Ju si parti e re në opozitë, ku do ta keni fokusin dhe po flitet shumë për kodin zgjedhor, dëgjuam për një marrëveshje gjatë verës, që duket sikur edhe i hapte për dhe i mbyllte listat në masën e 1/3, por duke parë raportin se sa deputet mund nxjerrin forcë politike, pak a shumë do tjetë, po themi, një shifër e reduktuar e ligjvënësve që do të zgjidhen nga vota preferenciale. Lëvizja Bashkë nuk është parti që për cilën ka rëndësi nëse jemi 2 ditë për para zgjedhjeve apo 2 ditë mbas zgjedhjeve, për ne aktiviteti politik është intensiv gjithkohës, ka qenë edhe këto të muaj verës, intensiv do tjetë në shtator, në tetor, në vjesht, ne po përgatitemi të botojmë një program vërtet të jetë serios dhe që do t'ja përgjigje problemeve kryesore të keq zhvillimit, të pabarazive ekstreme, të papunësis, pensioneve të ulta e tjera të Shqipërisë, do t'jemi gjithmonë në kratë qytetarëve ku marrë iniciativa protest, duke marrë edhe vetë iniciativa proteste, duke organizuar punëtorë, studentë, pra duke bërë atë që ne bëjmë prej vitesh, që dhe po e bëjmë gjithnjë më mirë. Nga ana tjetër, për kodin zgjedhor që më pyete, mund të them që është një kostum i qepur sipas masës së partive të vjetra, do të thotë. Ata që e kanë bërë kostumin e kanë bërë për interesat e tyre, nuk e kanë bërë as për të rritur demokratizimin e sistemit elektoral dhe politik në Shqipëri, as për të vendosur një barazit mirëfill, jo vetëm për votën, po edhe për administrimin e procesit. Po ta vëshëre, listat dje fjala janë një dimension të rëndësishëm të mbyllura, dhe këtu flasë për dy partit e mëdha, për partit e tjera listat janë praktikisht të mbyllura, sa ko 1/3 e deputetve në çdo qarë është listë mbyllur, kjo thotë që vetëm për partit që aspirojnë të jenë të parat apo dytat, lista mund të ketë një minimum hapje. Kjo është bërë që kryetarët e partive të mëdha të vrasin dy gurë me një zogë. Falë, dy zogë me një gurë. Pra, që kryetarët e partive të mëdha, po thoja, të vrasin dy zogë me një gurë. E para të sigurojnë që shumica dërmuese e deputetëve do të jenë besnik këtyre. Se 1/3 është e listës, po kjo 1/3 është gjysma ose më shumë e fituzve, të parashikon një parti. E nga nga tjetër të sigurojnë pak vëndet lira, që ata që janë në 2/3 e listës, të luftojnë me njëri tjetërin edhe të, si tu ashtë, të maksimizojnë votën. Për gjitha partit e tjera, nuk ka sens garimi i brëndshëm, sa ko është vështirë që të mendohet në një partit tjetër, që në të gjitha qarë që do marë më shumë se 1/3 e deputetve. Dhe në këtë kuptim, si që thoja, partit e vjetra e kanë qepur këto kostume elektorale si pas masës tyre. Mos harrojmë edhe njëherë që dy partit, PS-ja dhe PD-ja, kanë monopolin e administrimit procesit zgjedhor, pra i kanë të gjithë numërusit, nga i pari tek i fundit. Sigurisht, ne do të kemi vëzhgusit tanë dhe se zgjedhjet e kaluara do bëjmë jashtëzakonisht punë me vëzhgimin, do kemi pra partit e vjetra, do kemi gjithë administratën në zgjedhore, do të kemi pjesë më të madhe. Vëzhgusit mjaftojnë në një proces? Në Tiranë ne kemi mjaftuar. Ne kemi mjaftuar sepse një vëzhgus të jenë vëmendshëm, një vëzhgus i vëmendshëm, serioz, i rrep dhe besnik me të gjitha. Arritja vë këmbët një këpuc një numërusi, i cili një vot, që është dje fjale për Lëvizjen Bashkë, do të ahedhi gjithiu. Sepse e she, e denoncon, e filmon, i haqon e emrin prokurori, edhe në këtë kuptim i hap 1.001 telashe. Aty ku partite vjetra kanë arritur të vjedhin vota, ka ndodhë sepse partite tjera ose nuk kanë pas vëzhgus fare, ose vëzhgus i kanë pasur të korruptuar. Në këtë kuptim, unë mendoj që pavarësisht pabarazis në administrimin e votës, prapë ekziston mundësia nga partitë që nuk kanë numërus, si Lëvizja Bashkë, në përmjet vëzhguzve të kontrollojnë çdo vot, pak në çdo vot për ne, për Lëvizjen Bashkë. Problem tjetër që ka ndryshuar në këtë kohë është fakti se prapë votat do numërohen me të njëjtin, si thua, me të njëjtën formulë që avantazhon përsëri. Teknologjia do të jetë pak më shumë e pranishme në zgjedhje, kam përshtypjen. Nuk është vendosur akoma, unë shpresoj të jetë, do të ishte e gjithandejshme, pra teknologjia do të ishte në çdo qark, në çdo qendër votimi, sepse do e bënte jo vetëm votimin më
të sigurt, po ta bën renumërimin më të shpejtë dhe më të sigurt. Mirpo frika ime është gjithmonë kjo, që sa më shumë afrohet data e zgjedhjeve, aq më thjesht do e kenë ata që duhet ta vendosin teknologjinë për të thonë s'ka më kohë, sepse nuk mund të shkosh 3 javë para zgjedhjeve dhe thuash tani po filloj me kompjutera. Mm. Do duhet i proces i edukimit, kualifikimit, i ndërgjegjësimit të shoqërisë. E vetmja gjë pozitive, që mund ta shquaj si pozitive, është fakti që është bërë përpara me votën e diasporës. Këtë gjë do duhet ta pranojnë, ka pas një presion të jashtëzakonshëm në vitet e fundit nga diaspora shqiptare, po edhe nga parti politike Silvizja Bashk, po edhe grupime të tjera të shoqërisë civile që kanë theksuar shumë nevojën për votën e diasporës. Tashmë vota e diasporës me konsensus që është pasur është miratuar, sigurisht është një votë me post, duke qenë me post besoj unë do votojnë më pak qytetarë se sa po të votonin elektronikisht, është shumë e rëndësishme të kuptojmë deri në fund cilat do jenë kostot e votës diasporës. Pra sot do duhet paguaj një emigrant. Kam përshtypjen se nuk do të jetë një kosto për të lartë megjithatë. Për të votuar. Do ta shohim deri në fund. Frika ime është që mos ndoshta kostot pastaj bëhen aq të larta sa që një emigrant që ka të ardhurat pakta dhe shumica emigrantëve shqiptar nuk është sa kanë shkuar, nuk është se bëjnë punën më të mirë në botë, punojnë shumë dhe paguhen pak për standardet e atyre vendeve, kjo mund t'i shkurajoj që të votojnë. Gjithsesi, vota e diasporës është një hap përpara dhe duhet pranuar. Erlind, vota e diasporës është një terren që mund qaset me vështirësi nga partitë që s'kan buxhet të palimituar? Shko, është kjo vështirësi, kuptimin që në qëfse fushata do bëj vetëm në për Shqipërinë, do hypim një autobus, e do shkonim në Gjirokastër. Okay. Ose do merrim 2 makina shumë thjeshta, e do shkonim Kukës. Bufa. Qëfse do votohet gjithandej, ne Silvizja Bashk do kemi vështirësi të jashtëzakonshme, qoftë edhe për të bërë 2-3 vizita. Gjithsesi ne do t'i bëjmë. Sepse fundja, po nuk gjetëm biletat lirë avioni, do i hypim një makine e do shkojmë larg, do udhtojmë disa ditë. Po ishin shtrenjta sallat aty, do mblidhemi një park të qytetit, do i themi bashkëqytetarëve tan, hajde bisedojmë në këtë park. Pra nuk e kemi me rakun kësaj gjëje. E dyta, nëpërmjet rrjeteve sociale ne arrim që të flasim shumë me diasporën. U mund t'ju them diçka që ndoshta është kështu sekret organizativ i yni, po un kam përshtymin që Lëvizja Bashk po thuaj se gjysmën antarëve vetë kanë nga diaspora. Më kupton? Pra reflektohet pak a shumë numri i shqiptarëve që janë jashtë Shqipërisë me numrin e shqiptarëve që janë brenda Shqipërisë. Sigurisht që unë do doja që të gjithë qytetarët që janë diasporë të votonin. Do të thotë sigurisht votoni për Lëvizjen Bashk, po të paktën të votoni, kjo është shumë e rëndësishme. Shembulli vendeve të tjera na tregon që për shkak të shumë vështirësive, përqindja e votuesve nga diaspora nuk është aq e lartë sa përqindja e votuesve brenda Shqipërisë, por prapse prap është një si thua sfidë e re, është një mundësi e re që ne jemi të gatshëm ta si thua të merremi me të ndërveprojmë me këtë mundësi sa më shumë. Ëh, ndërkohë nga partitë opozitare në parlament ishte një